Po në Shqipëri, avokati i popullit u shpreh sot se shpenzimet për minimumin jetik duhet të jenë 16.000 lekë për person. Kjo shifër bazohet në një studim të ri mbi nivelin e jetesës, por pagesat e varfërisë, pensionet dhe ndikmat ekonomike në Shqipëri, që u shpërndajnë aktualisht popullatës, janë poshtë kësaj shifre. Sipas avokatit të popullit, në Shqipëri, autoritetet nuk kanë njohur një shifër zyrtare të minimumit jetik. Studiuesit nga natyre vërejnë se llogaritja dhe njohja zyrtare e minimumit jetik pritet të përmirësoj jetesën e shtresave më të varfra të shoqërisë. Nga Tirana njofton për Ollësi korrespondenti ynë Iliriana Golli. Qendra Shqiptare për Kërkime Ekonomike dhe Avokati i Popullit publikuan sot studimin Minimumi Jetik në Shqipëri, sipas të cilit ai është 16.000 lekë në muaj për person. Studimi u bazua tek çmimet e shportës ushqimore dhe shpenzimet e tjera jo ushqimore që shkojnë afro gjysmë për gjysmë. Afro 7.000 lekë nevojiten çdo personi për ushqime në muaj dhe afro 9.000 lekë për shpenzimet e tjera jo ushqimore për të siguruar jetesën minimale, bazuar në kriteret shkencore të varfërisë absolute. Studimi i një grupi të gjerë autorësh, drejtuar nga Qendra Shqiptare për Kërkime Ekonomike me kërkesën e avokatit popullit, gjeti se minimumi jetik në Shqipëri është më i lartë se pensioni minimal, më i lartë se ndihma ekonomike, pagesat e paaftësisë dhe papunësisë. Qytetarët shqiptarë kuptojnë që me 50.000 lekë në muaj një familje me 4 veta nuk jetojnë dot. Dhe kjo është nga ato të vërteta të rëndësishme të këtyre 25 vjetëve që në një farë mënyrë po i afrohet fundit të saj, daljes së saj publike. Njerëzit ka nevojë jo thjesht të mbijetojnë, njerëzit duhet që të jetojnë me dinjitet. Kjo shifër, ndoshta indeksuar, do duhet që të bëhet shifra referuese për çdo trajtim tjetër që ne ju bëjmë qytetarëve shqiptarë, për çdo subvencion tjetër në mënyrë të veçantë ata që janë poshtë kësaj shifre. Vlera minimumit jetik shërben që të llogariten pagat, pensionet, ndihma ekonomike, pagesa e paaftësisë dhe e papunësisë, bashkangjitur numrit të pjesëtarëve të familjes, fëmijë dhe të rritur. Studimi i minimumit jetik u krye në një kohë që varfëria e shqiptarëve nuk po mbështetet më aq fuqishëm sa vitet e kaluara nga parat e emigrantëve ose siç quhen nga remitancat të cilat kanë rënë vitet e fundit. Gjatë një vitet një rol kompensues të rëndësishëm për shtesat më të varfër të popullsisë kanë luajtur remitancat. Studimet të ndryshme thonë që pak më shumë se sa 1/4 e tyre ka shkuar në kompensim, por kanë kaluar drejt për drejt tek pjesa më e varfër të popullsisë si element solidariteti, por që me kalimin e një gjenerate, mas 12 deri 15 vjetësh të studimit për emigracionin, tendenca është për të dëgjuar mirë për vendlinjen, por kontributi vjen e bëhet të herë më modest edhe kuptohet njerëzit tentojnë të integrohen në shoqërinë e vendit ku jetojnë. Me këtë studim, avokati i popullit tha se individëve u duhet siguruar një jetesë në standarde arsyeshëm, i cili bën pjesë tek të drejtat njerëzore, si drejta për jetën, për strehim, shkollim dhe ushqim. Sa më shpejt të sigurohet minimumi etik, aq më shpejt mund të arrihet tek një standard jetese i arsyeshëm dhe me dinjitet njerëzor. Studiosit rekomanduan që në vitet e ardhshme pagat, ndihmat ekonomike dhe pensionet minimale duhet të përcaktohen mbi kufirin e minimumit jetik, i cili duhet të forcuar me ligje të reja. Ata propozuan që shteti, punëdhënësit, sindikatat dhe punëtorët duhet të mbështesin studimet e projektet e tyre, paga dhe çdo detyrim tjetër mbi të dhënat e minimumit jetik, për të cilës qytetari humb fuqinë dhe dinjitetin njerëzor. Për Zërin e Amerikës, Iliriana Golli, Tiranë.